A e lujna be naj loj tjetër se ç'ke qif të mu bo bajat? Boll mirë po thu. A? Boll mirë po thu. Po le? Ej, a më shelet naj qysh a veç qështu të Jo, Po edhe s'po më më vetë me dorë. Pa e mshel vetë, nuk po mshel ke kur zëhis. Përveç... Përveç asaj në jena Çka jena? klik. Kështu që... Ta ta që jena klik, s'po vjen kush më veç qysh je. Valla, s'mu vështirë dhe vete. Unë të lë, nuk më le ti. Më dukesh si fëmi. Kush e kënë këta? Anila Nimoni. Do të shkoj Një ditë në njalë. Para me në 3-4 ditë e para që këshnesha që si kongë me farë vetëbesimi jashtë tash e qare hurje më. Yeah. Se s'ma dënë mu kësi heq, ani që shumë ikë zoni pej Shkupit në Ferizaj. Pa pa, Shumë ka ikë mu dje zoni të fol diçka. Një mes, ku marrë mu ta përvend që është kapi emocioni pap kur ke puna për me knu kongën, cilën kongë mora fjalla, rreshti i parë. Po. Au. E kanë marrë vesh njerëz, ma marrë menja. Se di hiç e poshtë se diçka nuk është në rregull, e Po, çka. rreshtin e parë, dhe me thonë e ke ngatru. A din, mora fjallë. Po, se kum përsërit dy herë mora fjalë. Dhe kum thonë mora fjalë, mora vargën. Qashtu diçka, e di që ke glitch i parë diçka. Pa jo u vrejt la. E i. Është manej, e ke qonë, të kum thonë, ke hera e parë, kështu për një mes e jashtë se kum ngu asë një kongë tonë, s'po të rrej. Kur të ngova këtu, të nga isha në live, kështu kejt në rregull, pop, vesh kur ke live edhe me mikrofon, e ke qa. Gjigji, a? Pasha zotin po edhe nuk po të them se një asi këngëtare mesatar që i shkon zoni. Po një asi top top, apo din që sa i përket zonit, e çpon, ku t'jesh. Thank you, Kështu që my friend. jashtë unë, ma marrë mena, kur shkojt me nguna i kom për qefi, gjithsysh kom marrë me atua. Të zëve. Se janë do për shembull që knojnë do do vena, e kanë zonën e mirë, dyqysh është për me u knu, nuk të pengon e sane, po nuk e ki fort ato, a vëdin. Po, s'po ti që e ke zotit tëna. A the, këme gjasa dhe tik. Po, është kushtrim. Falë. Do të shpesh. Se. Hajde, bo. Një për shfa nervoze. Bollën një njëri qetë dhe shkëjë do të kalon me qetë. E kum zbulu edhe një loj. Edhe pra, jem shku, tap, pa, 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 edhe e shtina, edhe janë zjera këtë fjallë, edhe në fund ja zgota dorën, thash, a është ashtu? A qashtu është? Toni, me bie. Çka është? Kejtë rastin me bie, pa pe fillimi dhe në Po fund. Toni e ka pranu që e ka loj, mu më ka thonë. Se të e po veç loj. Po puna është, çka, kur ka vëllë? Fillim. Kur më përmend? Në fillim, kur kum...